jam mërzit, unë jam që drejtoj futbolistat, ju sportdarësit nuk e priqa, të ndrejten ka mënu që sot da të reagojnë, duke kuptu pra që i kena lanë disa indicjet të voglat, pakten 30 minuta me Tiranën, ose një indicje e vogël, pavarësisht eliminimin të kup, ishte jo se organizumin e durës në kup, me topin, jo se kriju me problemet e porta kundështarit, por një përgjësi ka pas, taktike sidomos, por këtë rallë në nuk me ndoshat në ryshe, kanë ba biseda me ta gjata, kena punu në fush, në teren, taktikisht, me biseda me ta për më tepër që të paktën të rritet karakteri në skuadër, përgjësia në skuadër. Dhe dosha dhe me bisedat me ta thosha që ne të japim të shti sot të marim diqa me të mirë kundër këti kundërshtarë. Aja, unë më them të shti se nuk do të dërzohen, do të plotësoj kontratën që kam deri me datën 28 vorit, do të rrisë ngarkesat fizike, kam një plan temin në kokë, gjithmonë duke bisedu edhe me kolegët e mi, do të rritë nga kesat edhe do të mendoj gjatë të shti që për me pas një ecurit pakte në anën e karakterit, anën e forcës të tyre, të arrisë më anën fizike. Të japim, ata neshe që do t'i marim me forcë. Jam i knoa që normalisht ishte i domosdoshim këtë rupik për ecurin e skuadrës tonë, sepse lufta për Europë është bërë shumë e jekës, dhe mos mas fitores të Partizanit Jemi Loqin. Ne dhe të luftojmë shumë, sepse neshet janë gjithmonë e më shtira, losim dhe në kupë dhe nga kesa shumë e madhe, edhe stolin kemi pak probleme, sepse janë djemëtri shumica atyne që kemi. Me gjithat jam i knoqen përfitorin që arritëm dhe them që jemi a plët në merit në vëndën e tretë si që jemi të shumë. Normalisht nuk më takan me fol për Vllaznin, sepse po në fillu me fol, na duhet një javë dimnit, por në këto kushte që është Vllaznia duhet të mendojnë sa më shpejt, sepse nuk është e mujtën që dhe trajnerit vinë për 2 muaj. Unë kam mendimin që trajnerit Delia qysh momentin që kohë këtua do është firmosin kontratën për një vit që i futbolistët ta kenë qartë kërë kanë trajnerit dhe vitin tjetër. Shpesoj të trajnovojnë kontratën sa më shpejt, sepse në këtë njërë do të mendojnë të dhe stabilizimi ekipit, por edhe ekipit për vitin e arshëm. Normalisht është luft e fort që i kanë me Ballshin, por unë shpresoj që mos shkojnë play-out, e them me gjithë shpirt, jo për qytetin edhe për lojtarët më tepër, këtë që po ju them, dhe shpresoj t'ja dalë.